Shtypi i shtetror kinez shkruan se pritja e ngrohtë që ju bë ambasadorit të ri amerikan në Pekin, Gary Locke, nuk duhet keq interpretuar si një zgjidhje e problemeve mes dy vendeve. Barack Obama filloi një turne me autobuz në tre shtete, që synon të përgjigjet kritikave se ai nuk ka bërë sa duhet për të përmirësuar ekonominë e vendit. Zyrtarët në shtetin amerikan të Indianës zhvilluan një ceremoni përkujtimore për 5 personat që humbën jetën nga rrëzimi i skenës gjatë një koncerti në panairin shtetror të shtunën. Personi i dytë më i pasur, investitori Warren Buffett, përsëriti thirrjen që qeveria të ngrejë taksat ndaj super të pasurve. Warren Buffett ka një pasuri prej 45 miliardë dollarësh.